Thirrja e dëshmorëve, gjaku që flet shiv. Njerëzit e një kombi mund të humbasin rrugën e tyre, por kur nuk duhet të harojnë ata që kanë dhënë gjithçka për të mbrojtur tokën dhe lirinë e tyre. Në historinë e lavdishme të shqiptarëve, nga Çamëria në Dardani, nga Nishi në Sanxhak, nga Bar në Ulqin, e deri tek çdo vend ku flitet shqip, gjaku i dëshmorëve nuk është tharë asnjëherë në flamurin ton kombëtar. Ai flamur, i ngjyrosur me gjakun e atyre që luftuan për lirinë tonë, valvitet si një dëshmi e përjetshme e sakrificave dhe heronëve që ndërtuan themelet e identitetit tonë kombëtar. Por, sot, më shumë se kur, duhet të ndalemi dhe të pyesim veten, a i kemi harruar ata dëshmor? A ishte i pakët gjaku që u derdh nga këta heronë, që sot duket se nuk i respektojmë më? Në një kohë kur hajdutët dhe tradhtarët ulen në tryezë me armiq dhe negociojnë për llogaritë e tyre personale, a ishte i pakët gjaku i dhënë për flamurin që ne sot të kemi të drejtën të flasim lirshëm dhe të jetojmë në paqe? Kemi ngritur fenë e pushtuesit në piedestal dhe shpesh herë harrojmë gjakun e pastër të dëshmorëve tanë. Në vend që të respektojmë trashëgimin tonë dhe të mbrojmë vlerat për të cilat ata luftuan, ne jemi të shtrirë në një letargji indiferente, duke harruar sakrificat e të parëve tanë. Pse, o popull shqiptar, po shkelim mbi gjakun e dëshmorëve tan? Pse po lejojmë që historia e jonë e lavdishme të harrohet? Pse po martohemi me ata që dikur ishin kundërshtarët tan? Gjaku i dëshmorëve flet shqip dhe na thërret nga çdo cep i historisë sonë. Na kujton se sakrificat e bëra për flamurin dhe lirin ton nuk janë të pavlefshme. Këta heronj që dhanë jetën e tyre për ne meritojnë respekt dhe nderim të përjetshëm. Nëna Shqipëri, falna. Ne po të lëm pas, po harrojmë bitë e tu dhe po udorzohemi tundimeve të një bote që e shpërfill sakrificën dhe nderin. Por shpresa nuk ka vdekur. Shqipëria e madhe ende mund të ngrihet nga molla e kuqe në Çamëri me gjakun e të parve që thërret dhe flet shiv. Kohët ndryshojnë, por ndërgjegjja kombëtare duhet të jetë e përjetshme. Gjaku i dëshmorëve duhet të jetë një flamur udhërrëfyes për brezat e ardhshëm. Ne duhet të kujtojmë kush jemi, nga vim, dhe për çfarë luftuan të parët tanë. Në çdo hap që hedhim, duhet të kujtojmë se liria jonë është e çmuar dhe duhet mbrojtur. Ne nuk duhet të lejojmë që historia të na rikthejë në zinxhiret e pushtuesve, as fizikisht, as shpirtërisht. Le të nderojmë sakrificat e dëshmorëve tanë duke ruajtur identitetin tonë dhe duke qëndruar krenar për para botës. Le të respektojmë gjakun që u derdh për ne dhe të mbajmë gjallë flakën e lirisë dhe unitetit shqiptar. Në këtë udhëkryq të kohërave moderne, detyra jonë nuk është vetëm të kujtojmë të kaluarën, por edhe të veprojmë për të ardhmen. Është koha të ndërtojmë mbi trashëgiminë e dëshmorëve tanë, të forcojmë rrënjët e kombit tonë dhe të sigurojmë që sakrificat e tyre të mos jenë të kota. Ata që dhanë gjakun e tyre për lirinë dhe identitetin tonë nuk kërkuan lavdi personale, por një të ardhme më të mirë për brezat e ardhshëm. Ky është amaneti i tyre për ne. Çdo shqiptar ka një përgjegjësi të madhe mbi supet e tij. Të rinjtë dhe të rejat e sotme duhet të ndihen krenar për historinë e tyre dhe të kuptojnë se liria dhe pavarësia nuk janë dhurata të garantuara, por fryte të një lufte të gjatë dhe të ashpër. Është detyra jonë të edukojmë brezat e ardhshëm për sakrificat e bëra dhe të frymëzojmë një ndjenjë të thellë patriotizmi dhe dashurie për ardhmen. Në çdo shkollë, në çdo fshat dhe qytet duhet të rriten heronjtë të rinj. Kujtesa e dëshmorëve tanë duhet të jetë e gjallë në çdo ceremoni, në çdo mësim historie dhe në çdo aktivitet kombëtar. Ne duhet të krijojmë një kulturë që nderon heronjtë tanë dhe që frymëzon çdo individ të kontribuojë për të mirën e përbashkët. Kjo është mënyra më e mirë për të respektuar gjakun e tyre dhe për të siguruar që sakrifica e tyre të mos harrohet kurrë. Thirrje për një ringjallje kombëtare. Në kohën kur forcat e jashtme dhe të brendshme kërcënojnë identitetin ton kombëtar, është më e rëndësishme se kur që të bashkohemi si kom. Dëshmorët tanë na treguan se vetëm përmes unitetit dhe vendosmërisë mund të përballojmë sfidat më të mëdha. Ne duhet të ruajmë këtë frymë dhe ta përcjellim atë në çdo aspekt të jetës sonë. Le të kujtojmë se shqiptarët janë një popull i fortë dhe krenar. Ne kemi mbijetuar shekuj pushtimesh dhe persekutimesh, por gjithmonë kemi ruajtur gjuhën, kulturën dhe identitetin tonë. Tani është koha të tregojmë se jemi të denjë për trashëgiminë e dëshmorëve tanë. Le të jemi të bashkuar dhe të fuqishëm për të ndërtuar një të ardhme të ndritur për vendin tonë. Në çdo sfidë që përballemi, le të kujtojmë gjakun që është derdhur dhe të veprojmë me nder dhe respekt për ata që na dhanë lirinë. Një përkushtim për të ardhmen.
Në çdo aspekt të jetës son, politik, ekonomik, kulturor, duhet të angazhohemi për të ndërtuar një Shqipëri të madhe dhe të fuqishme. Një Shqipëri ku çdo qytetar ka mundësi të barabarta dhe ku vlerat kombëtare janë të mbrojtura dhe të promovuara. Një Shqipëri që nderon të kaluarën e saj dhe që punon me vendosmëri për të ardhmen e saj. Dëshmorët tanë na mësuan se liria dhe pavarësia kërkojnë sakrifica dhe përkushtim të përhershëm. Ne duhet të jemi të gatshëm të japim gjithçka për të mbrojtur dhe për të avancuar vendin tonë. Vetëm atëherë do të jemi të denjë për gjakun që u derdh për ne dhe për trashëgiminë e lavdishme që kemi marrë. Në përfundim, le të kujtojmë gjithmonë thirrjen e dëshmorëve tanë, gjaku që flet shqip na thërret të ngrihemi dhe të veprojmë. Tani është koha të tregojmë se jemi të denjë për këtë thirrje. Tani është koha të bashkohemi dhe të ndërtojmë një të ardhme të ndritur për Shqipërinë e madhe.